Burimi mbi emrin e Kaku Keli dhe për herë të parë në radhët e kuqezive u thirr nga trajneri De Biasi. U bë shpejt pjesë e rëndësishme e ekipit me qetësinë, zgjuarsinë taktike dhe sot i numëron 27 ndeshje me fanellën e Shqipërisë veshur. Burim Kukeli nuk shënon të shpesh, nuk qenë nga ata lojtarë që bijen në sy me shpirt gare dhe ulërima, dhe me gjitha të, hyjë në zemrat e shumë tifozve shqiptarë. Ndoshta, që pasaj dite, kur ju desh të zëvendëson të kapitenin dhe simbolin e ekipit që ndushkua me të kuqe dhe burimit, ju caktua detyra që nëmbrojtësit. Në të parë ndeshje që Shqipëria luante në një Europian, për 53 minuta plus shtesat me një lojtar më pak, Burim Kukeli me qetësi dhe në sintoni me shokët e skuadrës arriti të mbante jashtë rrezikut portën tonë. Luaj kundër Zvicrës, e që nga ajo pasdite qershori, konsiderata për Kukelin ndër tifoz, u rrit ndjeshëm.